pjesë mira shqiptarë që jetojnë në vendet e diasporës. E në procesin gjyqësor që po zhvillohet në Hag, deri më tani janë dëgjuar 54 dëshmitar. Gata kishte shqiptar, serbe, ekspert ndërkombëtar që në kohën e luftës kishin shërbyer në Kosovë. Por tani për të kuptuar edhe më shumë që edhe vetë është bërë një vit nga nisja e gjykimit, prandaj krerëve të UÇK-s, si ka shkuar deri tani gjithë procesi në një lidhje të drejtë për drejtë, kemi edhe Amer Alian nga Fondi për të Drejtat Humanitare në Kosovë. Atar, përshëndetja Amer, mirë se erdhe në Alive, kënaqësi të kemi lidhje të drejtë për drejtë. Përshëndetje Lina. Atar, siç e potencova, janë bërë pra një vit që kur ka filluar edhe proceset të gjyqësore, pra dhe janë dëgjuar 54 dëshmitar. Ju edhe përderisa keni bërë edhe monitorimin edhe jeni pjesë e fundit për të drejtat humanitare, na tregoni se si ka shkuar proceset gjyqësore deri më tani. Nëse e shohim edhe bëjmë një krahasim edhe me të drejtat e njerëzit, edhe ato ndërkombëtare. Po tani në rast se flasim për rastin e Prokurori kundër Hashim Thaçit dhe të tjerëve, atëherë sot po bëhet një vjet prej se ka filluar shqyrtimi kryesor në këtë rast dhe jemi në fazën ku janë duke u dëgjuar dëshmitar të cilët janë të propozuar nga Prokuroria. Prokuroria në këtë rast ka propozuar një numër të madh të dëshmitarve ku fillimisht kanë qenë më shumë se 350 tani. Ndërkohë gjatë procesit gjyqësor një numër i dëshmitarve është larguar dhe numri i dëshmitarve tani më ka rënë në 200 dëshmitar. Në rast se vazhdohet me këtë ritëm të dëgjimit të dëshmitarve ku brenda periudhës një vjeçare dëgjohen rreth 50 dëshmitar, atëherë sigurisht që vetëm prezantimit të provave dhe dëshmive të prokurorisë do t'i duhet edhe 2 vjet prokurorisë që ta paraqet rastin apo t'i paraqet provat të cilat i ka mbledhur kundër eprorve të cilat janë duke u gjykuar në këtë rast. E në këtë rast, përderisa edhe i potencuat edhe provat e dëshmit e dëshmitarët, a janë evidentuar deri tani ndonjë shkelje sa i përket të drejtave të njerëzit? Unë mendoj që procesi është duke vazhduar në mënyrë të rregullt, por ky proces ka mjaftueshëm seanca të redaktuara të cilat paraqesin pak edhe vështirësi për gazetarët, monitorues dhe publikun që ta përcjellë me kujdes këtë proces gjyqësor për arsye se në më shumë se 50% të dëshmitarve ata kanë dhënë dëshmi në seancat e mbyllura dhe ne e dim që proceset gjyqësore në parim duhet të jenë transparente dhe tek proceset gjyqësore duhet të respektohet edhe parimi i publicitetit dhe i transparentës, por në anën tjetër gjykata duhet të kujdeset edhe për sigurinë e dëshmitarve dhe sigurisht që kur vjen në pyetje krahasimi mes transparencës dhe sigurisë së dëshmitarëve, gjithmonë trupi gjykues kujdeset për sigurinë e personave të cilat kanë kërkuar apo i është caktuar masa e mos zbulimit të identitetit për publikun. E qartë, në anën tjetër, Amer, vazhdimisht kërkohet që të mbrohen në liri. Në këtë rast, a është duke u vlerësuar pra që të pranohet një gjë e tillë, apo mos vlerësimi i mbrojtjes në liri, a përbën do një shkelje sa i përket të drejtave të njeriut? Po sa i përket caktimit të masave, si që është masa e paraburgimit, apo ndo një masë më të butësit mund të jetë areshti shtëpiak, apo mbrojtja nga liria, të gjitha këto masa janë të parashikuara me regulorën e procedimit të provave, dhe si që edhim, se cili i akuzuar pra në kësaj gjykate përfundon me masën e paraburgimit. Në praktik, jo çdo i akuzuar duhet t'i caktohet masa e paraburgimit, për arsye se edhe për mes masave të tjera mund të sigurohet prania dhe mund të vazhdon e curia e procesit gjyqësor pa ndonjë penges. Por në rastin konkret kemi vetëm masën më të ashpër, pra është ajo masa e paraburgimit dhe sigurisht që këtu mund të ndikon ndoshta edhe ato proceset të tjera të cilat
janë ngritur akt akuza për pengim të administrimit të drejtësisë dhe ndikim tek dëshmitarët dhe sigurisht të gjitha këto pengesas nuk i shkojnë në favor edhe personave të cilat gjenden në paraburgim dhe prokuroria çdo 2 muaj i përdor me rastin e kërkesës për vazhdimin e masës. E qartë, Amer, për fund edhe pse potencove ndërrishta është ndërku, sa i përket transparencës proceseve. Në këtë rast, tha që edhe nuk është se kemi edhe shumë faktikisht të dhëna, mirë po, a do të mundej të kërkohej që të ketë më shumë proces, më shumë transparencë në procese që për hulumtuesit të jetë më lehtë edhe të shikohet nëse po ka shkelje apo jo edhe në gjatë gjitha proceseve? Po në rast se krahasojmë procesin gjyqësor të thartë dhe proceset të tjera gjyqësore qoftë pranë Kosovës që janë duke zhvilluar rastet për krimet e luftës dhe në rast se krahasojmë edhe me ish tribunalin e Hagës, atëherë po del që dhomat e specializuara janë më të izoluara në krahasim me këto paralele që i kombo me gjyqësorin vendor dhe me Tribunalin Penal dhe Kombëtar për ish Jugoslavin, për arsye se, siç e potencova dhe ma heret, më shumë se 50% të seancave janë të mbyllura dhe sigurisht që trupi gjykues duhet të kujdeset që edhe kur kemi dëshmitarët anonim apo dëshmitarët të mbrojtur, identiteti tyre të mos zbulohet dhe informatat e tyre që mund të ndikojnë tek zbulimi i identitetit të tyre të mos ndahen me publikun, po pjesa tjetër e dëshmisë sa i përket përjetimeve, dëshmisë të tij duhet të ndahet me publikun për arsye se ato informata nuk mund të ndikojnë në zbulimin e identitetit të tij. E qartë. Atëherë, Amer, të falenderoj shumë për kohën që gjeti të sot pjesë a live dhe të ndaj me një gjitha këto informacione. Ishte kënaqësi, faleminderit. Faleminderit.